Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm, mëshirëplotit. Përshëndetje të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar të radios televizionit Dordan, drita e Kur'anit. Vijmë edhe sot me rubrikën Forumi Rinor. Si gjithmonë, falënderimet tona i dedikojmë Allahut të madhëruar i cili është një dhe vetëm. Salavatet tona shkojnë për profetin Muhammed, për familjen e tij të pastër, për qoftë të zgjedhur dhe për të gjithë pasuesit të rrugës së tij deri ditën e fundit. Ju përshëndes të gjithë me shëndetin e bukur të Islamit. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Jemi sot me temën e dytë në rubrikën Forumi Rinor, një rubrikë kjo e veçantë për të rinë të reja ta, por edhe për të gjithë njerëzit që dëshirojnë të marrin informacion se si ti edukoj fëmijët e tyre në nutritjen e tyre të mirë, duke filluar nga mosha e vegjelisë, por ajo që më kushtot më shumë është pikërisht rinia. Sot në këtë rubrikë kam përzgjedhur të flas për temën tre fazat strukturore dhe tregimet e adoleshentit. Ne mund të interesohemi dhe të mbështetemi mbi tre fazat bazë dhe strukturore të jetës së njerëzit për të punuar me to, me qëllim që të ndihmojmë individin në formimin e personalitetit të drejtë. Këtë e arrim duke e vëzhguar dhe duke udhëzuar, ashtu siç është përcjell në hadithin fetar nga i dërguari i Allahut, profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, kur ka thënë se fëmija është zotëri ose patron deri në 7 vjeç. Pastaj, shërbëtor 7 vjet të tjera, më pas ministër edhe 7 vjet. Nëse je i kënaqur me moralin e tij deri në moshën 21 vjeçare, mirë dhe falenderoj Zotin. Por ndryshe, biri stupeve, lëre në punë të vet, pasi je justifikuar te Allahu i madhëruar. Ky është hadithi i profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, i cili e ka ndarë pra në tre faza rritjen dhe edukimin e fëmijëve. Pra faza 7-vjeçare ku është fëmijë, pastaj vjen faza tjetër kur e fillimi i adoleshencës dhe faza e adoleshencës. Por Imam Sadiku ka thënë se lejoje fëmijën tënd të luajë deri në 7 vjeç. Edukoje 7 të tjera dhe vendosë rregulla në 7 të tjera. Nëse ka sukses, është në rregull e nëse nuk ka sukses, mos pritni rësi, pra hajuri prej tij. Klasifikimi i ndarjes së fazave sipas Islam. Faza e parë, nga lindja deri në 7 vjeç. Faza e dytë, nga 7 deri në 14 vjeç dhe faza e tretë nga 14 vjeç deri në 21 vjeç. Ajo është faza e adoleshencës dhe plotësimi i pjekurisë së personalitetit të tij. Klasifikimi i ndarjes së fazave sipas metodës bashkëkohore është faza e parë, periudha e viteve të formimit që ndahet në dy pjesë, gjithdhënja për 2 vjet, si dhe fëmijëria e hershme nga 2 në 6 vjeç. Faza e dytë, periudha e fëmijës së mesme dhe të vonë nga 6 vjeç në 12 vjeç. Dhe faza e tretë është periudha e adoleshentës nga 13 në 21 vjeç. Ndahet në dy pjesë. Adoleshenca e hershme nga 13 në 16 vjeç dhe adoleshenca e vonë nga 17 në 21 vjeç. Studimi ynë do të përqendrohet vetëm te faza e tretë. Ajo është një ndërthurje me përmbajtjen e rubrikës tonë, pra e rubrikës Forumi Rinor. Kjo nuk do të thotë se ndarja e grupeve ekzistuese sipas veçorive të çdo moshe përgjatë punimit të tij të plot. Pra, fazat e rritjes janë të bashkuara dhe të ndërthurura te njëra tjetra. Ndërmjet tyre nuk ka shkëputje. Kalimi nga një grua në një tjetër bëhet në mënyrë graduale, pa lënë shenja dallëse ndërmjet tyre. Kufijt e çdo periudhe ndikohen nga natyra shoqërore, kushtet e jetesës dhe sociale, si dhe nga kushtet klimaterike, të cilat shtojnë ose pakësojnë një muaj apo një vit më shumë apo më pak. Ky përcaktim është i nevojshëm për të njohur dallimet e kurtishme ndërmjet fazave, bazuar mbi këtë që thamë. Një vit më shumë apo më pak nuk e zbet kuptimin e saj, por përmbahet ritmit të saj dhe veprimeve në të.
përcaktuan të vëzhgimi me qartësi I veçorive të fëmijëve, si dhe praktika kalimit e nga një fazë në një tjetër. Tani, do të flasim rreth drejtimit të adoleshentit apo drejtimet e adoleshentit. Bazuar në ato që cituam pak më parë, ndarje të stanë të periudës së adoleshencës nga 14 në 21 vjeç, janë në harmoni me ndarjen bashkohore nga 13 deri në 21 vjeç. Le të shohim së bashku se si Islami I kushton rëndësi formimit të personalitetit të adoleshentit. Hadithin fesnik që cituam pak më parë të personalitetit të adoleshentit, pra është pikërisht ajo që ka të bëjë marrëdhënien e përshtatshme me rolin e ministrit. Pra pse e këshillon hadithi fesnik pra rolin e tij si ministër? Ministri këshillon të diskuton rreth mendimeve të tij. Atij I jepet hapësirë lirie, lëvizje dhe vendimmarrje, duke pasur parasysh pozitën dhe respektimin e tij përballë të tjerëve. A I merë pjesë në aktivitetet shoqërore dhe familjare si personaliteti pavarur. I përthapsir për realizimin e disa dëshirave të ti, pra qëko sa ato janë në drejtimin e dukur. Ministri është dëshiltar dhe ka kompetenca. A nuk merë urdra gjithmonë nga babaja po kujdestari I ti, si dhe nuk trajton si fëmijë pastë për të marrë vendime, për ndryshe shkatëron gjendje e ti shpirtërore ose arrin deri në rebelin për të treguar personalitetin e tij. Imam Sadiku ka thënë, bëje si vetja jote, bëje atë shokun dhe mikun tënd, veprove atë si një njeri I pjekur, I aftë, që ka mundësi të marrë vendime dhe të mbajë qëndrime. Mos I nënvlerëso aftësitë dhe mundësitë e tij, ndihmoje atë me këshilla dhe udhëzime nga pozita e shokut dhe jo nga pozita urdhëruese. Urdhëzoje nga pozita e kolegut dhe jo nga pozita e sundimtarit. Përpiqu t'i ofrosh mendime të sakta dhe ta bindesh t'i përzgjedh ato me gjithë dëshirën e tij dhe jo urdhër, detyrim apo dhomë. Gjatë kësaj periudhe, formësohet botëkuptimi I personalitetit të pavarur. Mashkulli synon drejt pavarësimit, shprehjes së mendimit dhe përzgjedhjes. E dëshon të merret këndvështrimi I tij në konsideratë, e urret të trajtohet në mënyrë fëmijore. Ai sillet në mbipasjen e njeriut vendimmarrës, dallohet me një mori cilësisht të veçantë dhe të rëndësishme. Ky është shkaku që ne shohim fillimin e përplasjeve me të afërmit e tij, në rast se nuk është në të njëjtin linjë me udhëzimet e tyre. Pra, prirja e tij për të bashkëpunuar me shokët e tij në vende të veçanta, përzgjedhja prej tij aktiviteteve në të cilat shprehet të diferencim, përpjekja për të imituar të mëdhenjt në mënyrën e të veshurit, të folurit, të ulrit, të duan pirjes e tjerë. Ballafaqimi me këtë mosh kërkon forma vëllazërimi me djalin apo me vajzën dhe t'i bësh të ndjenjë veçoritë e tyre, të trejt njohin të pajë, të njohin të personalitetin e tyre dhe kërkesat që ata kanë. Ky është udhëzues I pasuruar me edukatën bashkohore, I cili flet për periudhën e adoleshencës ku e konsideron atë në dy pika. Adoleshenca e hershme nga moshat 13-16 vjeç, dhe ajo nis nga fillimi I zhvillimit të shpejt, I cili e shoqëron me pubertetin dhe zgjat paraforsisht një vit pas pubertetit, kur duken edhe ndryshimet biologjike të personit. Gjatë kësaj periudhe, adoleshenti kërkon pavarësi. Ai gjithmonë dëshiron të lirohet nga adoleshenti. Ai gjithmonë dëshiron të lirohet nga kufizimet dhe autoriteti që rrethon atë. Tek adoleshenti zgjohet ndjenja e unit dhe qenësisë së tij. Synon të shoqërohet me shoqërinë e tij, rrit konkurrencën me shokët dhe vëllezërit e tij. Përpiqet të tërheqë mendin e gjinisë tjetër. Pika e dytë, adoleshenca e vonë ndërmjet moshës 17 dhe 21 vjeç, gjatë kësaj periudhe personi përpiqet të përshtatet në shoqërinë me të cilët jeton, si dhe të harmonizojë ndërmjet ndjenjave të reja dhe kushteve të mjedisit, për të përcaktuar qëndrimin e tij në çështje të ndryshme.
përpiqet të ketë dhe kontrol, të largohet nga vetmia dhe izolimi, të bashkohet flamurit të grupit, si dhe pakëson konfliktet e tij personale. Por gjatë kësaj periudhe, fillon të marrin formë problemet e përcaktimit, të qëndrimit të tij në botën e të mëdhenjve, përcakton drejtimet e tij mbi çështjet e politike dhe ato shoqërore, si dhe mbi veprimtarinë që ai ecet në të. Të dashur dëgjues dhe shikues të nderuar, kjo ishte për sa i përket edhe sot temës në rubrikën Forumi Rinor, pra, u hidhni dritë rreth temës tri fazat strukturore, si dhe tregimi i adoleshentit. Duke shpresuar që adoleshentët tanë të bënë të rinj të aftë të Zotë dhe me plot dinjitet në jetën e tyre, të ta mbyllim këtë rubrikë këtu, duke u përshëndetur si gjithmonë përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Ne do të takojmë sërish.